Kryeministri Edi Rama doli në sy më sy për herë të parë pas zgjedhjeve të 11 majit, ku fitoi mandatin e katërt qeverisës, dhe iu përgjigj live pyetjeve dhe komenteve të adresuara nga qytetarët në rrjetet sociale. Ai falenderoi popullin shqiptar për besimin që i dha dhe që e kupton. Ju përshëndes të gjithëve, uroj të jeni mirë. Unë jam mirë. Jemi në një moment të mirë reflektimi. Kemi punuar dhe punojmë çdo ditë intensivisht për të projektuar në mënyrë tani më të detajuar, në bazë të një kalendari hapash dhe punësh, mandatin e katërt, por ndërkohë ecim në mënyrë shumë intensive me negociatat. "Fëmijët dhe rinia janë pikë kryesore e mandatit tonë të katërt", tha Rama. Gjithashtu ai foli për disa nga planet dhe organizimet më të rëndësishme në Tiranë. Shpresojmë dhe besojmë që së shpejti do të marrim lajmin e hapjes së një tjetri grup kapitush dhe, sipas ambicies dhe planit, të hapim pastaj dhe grup kapitullin e fundit, në mënyrë që t'i kemi të gjithë grup kapitullit të hapur. Jemi në një diskutim së fundmi për të sjellë në Tiranë, në Shqipëri, por 95% në Tiranë, sepse jemi duke diskutuar edhe Durrësin e Vlorën si opsione, edicionin europian të Global Globe Soccer Award, pra të çmimit të globit futbollit. Kryeministri Rama nuk harron as ironizimin e Lulzim Bashës dhe kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berishës.